kur më shku me thua bërë ka unë, ka më bu gjoku si për gradën jashori. Asti fjolë, asti fjolë, asti fjolë. Kështë qështë tja jo, sa në këtë qështë sporeve, i një morë. Në jemi e të drumë, jemi pasuja shumë krona. Jam gjithu, një arsenal ormësh. Me datën 26/10/2017 tani i ndjeri shaj pse fillimisht kur fol me agimin i cili e kishte ble malin për me prit dhe i theksen se sot nuk do të vi nuk do të vi në Shaban po unë do të mirë navesh me kusheret dhe më thonë pas si që takot me vlane ti ma rrimin Muharremi i revoltuar arrin që ta bind dhe të njësë në drejtim të armatosër me onë tani për tani të panjore të cilat fatkecisht janë zhdu nga venin gjarjes dhe nuk janë dërsu edhe dhe në këtë moment për jënë atë në gjykim. Shkojnë të shtëpia të panderëve Gzem Bedre dhe atje bashkanditët dhe i panderi Fadel dhe ashtu si që të theksova fillim është të sulmojnë Bedre Rezepin dhe më pas i panderi Muharrem ka gjujt edhe me anë, me qëllën privimit nga jetën, drejtën gjavit, rezepit, të cilën fatë mërësisht goditja nuk ishte fatale. Por, kësha thonë, e teksu edhe njerë se fatë këtësisht për një gjë që shumë banale. Për një metër dru, kemë pasuja shumë trona, ku kushëret, me zvete që janë një trunë, një familje. E shkaktojnë këtë pasuja shumë të rëndë, ku kemi një person të vdekur dhe dy persona, dy tri që kanë pasuja të përhershme për shkak se personi më i vjetër që ndoshta u duft për minor këto, pak të kështë i ka cytë që të kryin këto vepra. Është vërtetua për të dyshimit mirë të bazua se të akuzuarit Gzem Recepi dhe Bedre Recepi janë përgjegjës për veprimet e tyre ashtu si që nga kënë akti akuzues dhe këtë e kam bërë me para përgatitje, pasi që ka qenë në djeni se pasi që ja ka marrë dru personet me amën agim, të cilit para prakisht ja ka shitur i ndjeri shajep prej malit të ti, kam pasur djeni se të njëjtit dhe të vinë që të saruhen rrët prirje së malit. I nderuar të rëgjikus, lindë pytja, cila është arsyeja që në familjen e të akuzuarit, Gzim dhe Bedre Recepi, janë gjetur një arsenal armësh duke përfshirë automatikën AK-47, pushtë tjera të llojeve të ndryshme, të cilat armë janë të dedikuara të përdoren vetëm në luftë. Prokuroria pjesërisht e ka vërtetuar qendrën faktike të përshkruar në takus, mirë po ne kemi kontestim sa përket kualifikimit të veprës penale që ka të bëjmë të akuzurin në Gzim Recepi. Nga të gjitha të prova personale, pa të shumë vërtetuat aje që ne kemi thënë edhe me herët, si akuzurin Gzim Recepi nuk e ka kryu këtë vepër penale përkatësisht se duhet të lirohen nga përgjegjësia nga kryu e kësaj vepër penale, për shkak se njëti ka vepruar në rrethanat e mbrojtjes së nevojshme. Në raportin të mbrojtjes din zotin Muharrem Recepi, se ishte dëtuar gabimisht kjo akuzë, u vërtetuar edhe në këtë procedurë gjyqësore për faktin se nga provat e administruar nuk është vërtetuar pretendimi për ndonjë kinse veprim inkriminues të mbrojtjes së tij. I akuzuari Muharrem Recepi çfarë ka thënë? Ai mbështet po çfarë ka thënë avokati yt? E mbështet. Po kur do të më unë kej dalë bashkë qatë të dhe, qa ka në kërë që të sakë. Që ato që a tha avokati e mbështetë tërsi, apo? Ullë edhe ta më ka gjithë sërë së të ju. Asni fjol, asni fjol, e kryte, dhe s'ka se ki një shka për ndryshën të jero mjashtë, njësa. Të reqen më jetë për ndryshën të jero mjashtë. Asni fjol, asni fjol, asni fjol, avokat gane, zami. Asni fjol, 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 me asni provë të vetëme, materialë,
materiale apo personale nuk është vërtetuar se i mbrojtur jam Fadil Rexhepi i ketë kryer veprën penale, vrasjen e tentativë e asë veprën penale, mbajtje në pronësi, kontrol, ose dimte pa autorizuar të ormëve në një. Kështetë tërsi edhe me së mlejohet më shku pak në shqipleve. Lidhe me prokurorin është. Lidhe me prokurorin ku për mështetë kështë qëto si për më fetë unë të kuve i bobës dhe ta, po në këmë buhe, a ku për mështetë ato që e la një asë të temë. Po në ati të jemë kompëtri e se më takue me këto. Edhe në gjithë me avukatin që ta... Janë takuar, e ndikuar. Jënë ndikuar, këtë batë ndikuar nga bërgoj i vend. Që tjetë prezent, ha? Që po më shkaktuar, që a u shkaktuar. Tjetë e që një me to? Edhe në gjithë me avukatin që ta nuk kam full me vite me këta. Ajo nuk është e vetë. Sa para kësa në gjari s'kine posë raportin? 5-6 mujë, ko. S'kena posë raportin për arsysin se kërim shku me thurë borën ato. Mirë, ato janë qështë e tjerë, nuk kemi posë raportin për qështë e prënsore. Prënsore, se këzimim ka kërcnuë në bërë, kërim shku me thurë borën ka unë, komu bu gjoku si për gradë dhe mjakëshori këtë. Edhe për pore që tha nuk kam posë pore mjakëthy, e kena lu, agimin mjakëthy pore, nuk i ka doshë. Se, pruna u pronë, pruna është nëmën të në kime Në kështë qështë e ajo, se në këtë qështë e sporeve, i një morëve shkullëm. Po, e da, të kundër të në thamë.